Një person ka vdekur si pasoj e një vet aksidenti që ka ndodhur sot në rrugën Pej Prishtin, konkretisht në Slatin. Rastin për Klen Gusovën e ka konfirmuar zëdhënësi policisë Baki Kelani. Si pasi në këtë rast është përfshirë një automjet, drejtuesi i së cilës ka pësuar me jetë, derisa vdekjen e tij e ka konstatuar mjeku kompetent. Në vend ngjarje ka ndalur njësitë të relevante policore dhe mjekësore, derisa trupi i pajet është dërguar për obduksion.